Përshëndetje të dashur teleshikues, po japim lajmet në televizionin 4+. Klasa e tretë e shkollës jo publike në nënshkruesi pavarësisë në Bisefa zhvilloi sot një orë të veçantë mësimi, projektin me temë Libri miku më i mirë, ku u theksua rëndësia e librave. Klasa e tretë e shkollës jo publike në nënshkruesi pavarësisë në Bisefa organizoi një orë të veçantë mësimi, projektin me temë Libri miku më i mirë, me mësuesen kujdestare Donika Kushi, e cila u shpreh kënaqur për rezultatet e projektit, pasi libri i mban nxënësit larg mjeteve elektronike, të cilat janë kthyer në problem shqetësues për prindrit dhe mësuesit. Klasa jon ka marrë si projekt temën Libri miku im. Kjo është një projekt, ky është një projekt që ne e kemi marrë ndërlëndor, projekt ndërlëndor me tre periudha. Periudha e parë, e dytë dhe e tretë. Sot ne përfundojmë me sukses realizimin e këtij projekti. Falenderojmë shumë prindërit që na kanë mbështetur, edhe ju vogëlushët që keni lexuar shumë libra. Dhe këta e keni vërtetuar më së miri që nuk prekni më me dorë mjetet elektronike. Libri është mësuesi më i mirë. Vokëlushët prezentuan projektin që e kishin realizuar bazuar tek librat e tyre të preferuar. Gjithashtu lexuan edhe shprehjet që kishin nxjerr nga librat për librin si miku më i mirë. Projekti jon titullohet Libri miku im. Ne në grup kemi bërë disa kopertina librash. Edhe ne disa nga këto i kemi lexuar. Ky është libri Djetë e rrugës palë. Ky është djali që fluturon me dragon. Ky është kapiten Brekushi. Ky është ditari Blegut. Ky është rrugëtimi djalit luftëtar. Kjo është princesha Histamin. Nxënësit krijuan edhe bibliotekën e klasës me libra të dhuruar nga ata. Në fund të orës së mësimit, vogëlushët dhan nga një mesazh për moshatarët e tyre. Ne kemi mësuar disa fjalë për librin. Syt më të bukur janë syt e atyre që lexojnë. Leximi është udhëtimi më i mirë që mund të bësh pa lëvizur në vendi. Librat janë dritare që hapen kur bota është e mbyllur. Leximi është pasioni që të bën të kuptosh, të ndihesh dhe të shijosh më shumë jetën. Vish në një patë të vjetër dhe blini një libër. Kjo në anglisht të thotë, "Wear an old coat and buy a book." Ka krima më të këshia si digja e librave. Një për i këtyre është të mos lexosh. Libri është mësues i parë. Kjo në anglisht do të thotë, "The book is the first teacher." Një shtëpi pa libra është një dhomë pa dritare. Lexova një libër një ditë dhe i gjithë jeta ime ndryshoi. Kjo në anglisht do të thotë, "Read the book one day and all my life changed." Ndoshta librat janë e vetmja magji e vërtet. Kjo në anglisht do të thotë, "Maybe the books are the only magic things." Shkolla jo publike në nënshkruesi pavarësisë në Bisefa, mësimin e bazuar në projekte, e ka kthyer në një domosdoshmëri, se afron dijet e nxënësve me botën reale, gjithashtu i bën më humbtues dhe krijues, përmirëson aftësitë e tyre të komunikimit dhe të bashkëpunimit. Dhe ambësia më në fund dua të falenderoj drejtoreshën që na mbështet në çdo hap të tonin. Fermerët e Divjakës kanë nxjerrë në treg patatën e hershme që shitet me 60 lek për kilogram. Me këto fitime, ata sigurojnë farën për mbjelljen e patates së vjeshtës. Fermerët e Divjakës që kultivojnë patatën e hershme nxitojnë ta nxjerrin në treg prodhimin për shkak të çmimit të kënaqshëm, 60 lek për kilogram. Këtë sezon sipërfaqja kultivuar me patate në fushat e Divjakës është e konsiderueshme dhe hershmëria siguron të ardhurat pavarësisht se rendimenti është më i ulët. Tani në interes të madhë shumë nuk ka. Për këtë shkulljen tani ka që shpet me fjalë, po ne nëzitojmë edhe qmimin të kapim gjithë se bje qmimi fare, pasta edhe farën e vjeshtës e ruaj më mirë në këtë periudhë që shkulljet patat janë. Tregun ata janë vetë rektarët që mbajnë qmimi si duon. Ne dim sa shesim këtu vetë, pak interes me fjalë, se dhe kjo është ble farën 2000 calekilja kësaj.
Po në interes kemi me fjallë për, më shumë për farën e vjeshtës, se ata kemi farën vetë dhe në duket si kur në lejnë qik. Çmimi është me 600 lekë për kilogram. Kjo patate është mbjell në janar, mundet ta kishim lënë dhe një 10 ditë të tjera që të shtonte në pesh, por ne nuk na leverdi sepse çmimi bie për ditë, edhe kemi fitim më mirë, ta shkullim një çik më herët. Rendimin nuk ka shumë, më ka çnimin lartë. Tani, kjo është patate mesatare që futet e madhe, e fusin brënë në arkë për trektarët, kështë të të voglën që shikoni juve këti, e kemi për farë, për të mjedur në shtatorë këmë bidhët, fara, që është shtrejnët, është 1.500 lek, 2.000 lek kilja. Fermerët shprehen se pavarësisht fitimit jo të lartë, të paktën sigurojnë farën për mbjelljen e vjeshtës, në një kohë që shpenzimet e tjera në input e mekanikë rriten. Gjithashtu edhe pagesa e punëtorve është rritur shumë, pasi mungon fuqia punëtore. Fuqia punëtore me fjalë ka një 2 vjet që është mangësi. Me fjalë, nuk kam punëtor. Çmimi punëtor të kanë ngritur me fjalë. Me që nuk ka punëtor, kanë ngritur dhe rrogën. Edhe jemi detyruar. 25. 25.000 lekë tjetër. Faktikisht nuk ka punëtor, shumë e zor në më të një gjenë, sepse ka nikur. Edhe punëtorët këtu ka nikur, sepse nuk u leverdis të punojnë me aqë sa paguhen. Dhe detyrohemi, ne aktualisht jemi dy pensionista, që kemi nga 5-6 vjetë që kemi dalë në pension, dhe detyrohemi të punojmë, sepse edhe pensioni nuk na del, po dhe punëtor nuk ka. Qendra shëndetësore Poçëm ka dalë jashtë funksionit. Rreth 50 familje të fshatit nuk kanë një vend ku mund të marrin shërbimet mjekësore. Banorët apelojnë për ndërtimin e një qendre të re shëndetësore. Dëmtimi dhe degradimi i qendrës shëndetësore Poçëm në Mallakastër ka bërë që ajo të dalë jashtë funksionit. Rreth 50 familje të fshatit nuk kanë një vend ku mund të marrin shërbimet mjekësore. Sipas banorëve, infermieria ju është gjendur pranë, por mungesa e një vendi për të marrë shërbimet ka bërë që provizorisht të shkohet në një dhomë pranë shkollës së fshatit, por që sipas tyre nuk është vend i përshtatshëm. Qendra shëndetësore shikoi vet, ka dalë jashtë funksionit komplet. Është tu e ka bërë firma në atë kohë, e ka hedhur kështu si përfaqe, pa themele, pa gjëra, ja ku është, shikoj vetë me sy dhe filmoje. Ka kohë kjo? Detyrimisht, po vetë 2 vjetë edhe, detyrimisht u detyruam, që vanë materiale dhe infermeris, ka vajtë komplet atje lartë, me krevata, me që ka jo dollape, gjëra të tjera, i shpuri atje, se pyëti të qojmë se aja në përgjigjet, s'ka nevoj, e s'ku mos veja atje, aja në përgjigjet. Sa njerës shërben kjo qendër? Këtu janë rreth 50 familje. I fermierën e kemi të sakt, të papërtuar, mes natës. Bile atje nuk do të rrit e vete. Për shërbimin është shumë i mirë. I fermierja është me fjarë korrekte në të gjitha drejtimet. Por tani godina këtuja mund të e shikoni dhe vetë, e shprishur. Ta e kemi kaluar tek një dhomë, tek shkolla. Tani është normale se është nuk e di, nuk mund të flasë, do të po. Po mendimin tim ishte do të ishte të rregullosh kjo ndërtesa që është këtu, se kjo është godina e fshatit. Qendrat më të afërta shëndetësore ndodhen rreth 15 kilometra larg në drejtim të Cakranit apo Fratarit, çka sjell vonesa por edhe kosto financiare për banorët. Kemi këtu një ambulancë që është shkatëruar totalisht. Ja paguar lekë sa paguar ata e din. Ne i bëjmë gjyrperat rrugëve, nuk i bëjmë të ambulanca. Pra është nevojshme të ndërtojnë një qendër? Pa tjetër e ashtu. Ajo është qarë, ju mas e patë, vatat e patë, ambulancën. E është totalisht e s'ka duar fare, nuk bënë. Kemi frikë. Rësa banor ka fshatë? Në shumë banor nuk e di, po janë 50 familje dojë këtu në Poçëm. Që ne i bëjmë gjyrperat dhe jemi Fratar, Cakran, ku duan këta? Me lekë tona. Fatrojë makinën una 50.000 lekë, vendet Cakran bëjnë gjyrperë. Se ambulanca këtu është katruar, nuk ka më. Një zëri banorët e fshatit Poçëm apelojnë për ndërtimin e një qendre të re shëndetësore në mënyrë që ky shërbim jetik të ofrohet në mënyrë dinjitoze dhe sa më të shpejtë. Raporti i reporterëve pa kufi rendit Kosovën në vendin e 75 në botë nga 180 shtete. Sipas reporterëve pa kufi, Serbia financon media në Kosovë.
Reporterët pa kufi rënditën Kosovën në vendin e 75 në botë nga 180 shtete, nga vendi 56 që ndodhe një vit më parë, ka rënë 19 vende në indeksin vjetor për lirin. Raporti publikuar nga reporterët pa kufi në ditën botërore të lirisë së shtypit, thotë se gazetarët në Kosovë vazhdojnë të jenë shënjestë të sulmeve politike. Në raport shkruhet se një prej televizioneve ka qenë subjekti sulmeve administrative nga qeveria, ndërsa për mediat në gjuhën serbe, që janë nën presion nga forcat politike serbe, raportohet se janë ankuar për diskriminim në qasje në informatat publike, sidomos në gjuhën e tyre që është e drejta kushtetuese për minoritetet. Në raport thuhet se gjatë vitit, gazetarët në Kosovë kanë qenë shënjestër e sulmeve fizike dhe rrjetet kriminale kanë penguar punën e tyre. Sipas reporterëve pa kufi, sulmet ndaj gazetarëve janë rritur në kohën e tensioneve politike mes Prishtinës dhe Beogradit, duke veçuar kohën e trazirave në maj të vitit të kaluar në veri të Kosovës, kur u rritën tensionet në këtë zonë të banuar me shumicë serbe. Po ashtu në raport nënvizohet se mediat janë të varur nga reklamat nga qeveria apo partitë politike, disa varen nga Serbia, ndërsa ato të pavarurat nuk mund të mbijetojnë pa financim ndërkombëtar. Rufet vallëzojnë mbi kullën e fel, stuhit e frikshme në Francë kanë shkaktuar një viktim. Rufet vallëzojnë mbi kullën Eiffel në Paris, që shërben edhe si një rufe pritse gjatë një stuhie të dhunshme që goditi veri perëndimin dhe veri lindjen e Francës. Një grua rreth 50-tave humbi jetën pas një rrëshqitje dheu, në të cilën mbeti plagosur edhe partneri i saj, pas stuhive që shkaktuan dëme të mëdha në Burgonjë dhe ndërpren edhe trafikun ajror. U imbërriti papritur rreth mesnatës në rrugët e një qytetëse me 1850 banor, pranë Soissons, thon banorët. Një rrëshqitje dheu regjistrua në këtë zonë duke dëmtuar rreth 10 shtëpi, tha kryebashkiaku i qytetit. I zoti i shtëpisë kishte mundur të shpëtonte vetëm me një mavijosje në kokë, por gruaja fatkeqësisht jo. Niveli ujit shkoi deri në 1.60 m në disa rajone. Uji merrte me vete gjithçka që i dilte para, e madje shiheshin edhe mobilje orendi shtëpish në rrugët e shnërruara në Lumenj. Rreth 15 rajone të Francës janë deri tani në alarm portokalli për motin e keq, që ka shkaktuar probleme edhe në aeroporte. Rreth 40 fluturime nuk mundën të uleshin në aeroportin e Parisit. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet i gjeni dhe në internet në website-in 4plusmedia.tv. Mirupafshim.